Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë nxemëruar Gjermaninë dhe Francën pas të dyshohet se kanë arritur të sigurojnë miliona moska nga Kina. Fillimisht, ato moska ishin të destinuara për tregun evropian, dhe kjo përplasje erdhi në kohën kur shtetet po përballen me krizën shëndetësore dhe mungesë të pajisjeve nga koronavirusi. Të premten, zyrtarët Gjermani akuzuan Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndërhyrje në porosin për 200.000 maska që ata i kishin porositur në një fabrikë të Kinës, shkruan Daily Mail. Pasi kompania që prodhon këto maska në Kinë është në pronësi amerikane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës arritën që të sigurojnë maska speciale, të cilat ishin prodhuar fillimisht për punëtorë shëndetësor që përballen me koronavirusin në Berlin. Ne e konsiderojmë si akt të piraterisë moderne, ju nuk i trajtoni kështu partnerët tuaj transatlantik, tha ministri rajonal për punë të brendshme i Berlinit, Andreas Geisel. Ai bëri thirrje qeverisë gjermane që t'i bëjë presion Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të respektojnë rregullat ndërkombëtare, ndërsa kryetari i Berlinit, Michael Müller, e akuzoi presidentin amerikan për mungesë të solidaritetit. Ankesat të ngjashme ka edhe Franca, dy zyrtarë francezë thanë të enjtën se blerësit amerikan e ofruan tre fishën e smimit të tregut për të siguruar një dërgesë me maska, e cila fillimisht të caktuar për Francën, sidoqoftë Shtetet e Bashkuara i kanë mohuar këto akuzat.